Sot Evropa për shqiptarët e Kosovës është e hapur vetëm si kamp në Hungari ose në Francë. Prandaj qytetarët e Kosovës duhet përpiqen ta bëjnë ndryshimin në vendin e tyre, në të vetmin vend ku ata mujnë me jetu me mirëqenie dhe me një të ardhme më të mirë në rast se angazhohen paraprakisht për me ndërru këtë qeveri. Prandaj na sot e kemi vënë këtë pankart, duke ju bë thirrje qytetarëve që ta kalojnë këtë kufi i cili është vendos mes qeverisë dhe qytetarëve tyre, sepse vetëm duke u organizu e duke u mobilizu për me kalu këtë kufi dhe për me rrëzu këtë qeveri, mujna me ja kthy shpresën këtij vendi, mujna me i nal të rinjtë dhe të rejat e Kosovës, mos me ik prej Kosovës, për me synu me gjetë mirëqenien e tyre në këtë vend. E mirëqenien e tyre në këtë vend mujnë me gjetë qytetarët e Kosovës vetëm nëse angazhohen, nëse mobilizohen përmes protestave, demonstratave dhe mënyrave tjera të organizimit që ta ndrojnë këtë qeveri, që t'ja shkurtojnë sa më shumë jetën kësaj qeverie.